14 shkurt i 1 botërisht si dita e të dashuruarëve. Por një dashuri e veçantë është prejur në fshatin Peran të Podujevës. Atje Polaku i ngriti një përmendore Albin Kurtit para oborrit të shtëpisë së tij. Në fakt personi me nofkën Polaku është Sabahudin Uka i cili jeton tash 20 vjet në Spanjë e dashurinë për Kurtin nuk e fsheh. Po shpreha sa funit se s'ka më për pas këti s'ka më tjetër. Nuk ka së, këta tjerë shkuen. Afërsisht 50.000 euro i kështoj Polaku dashuria për Kurtin, teksa dhe më shumë moneda do të shpenzoj në shtatorët e ardhshme. Trogës po këshyru me cita dhe të shpetim bulisit ku me cita. Kushëriri i Polakut Naser Ashiti ishte i lumtur me përurimin e shtatorës të cilën nuk e shes si diçka politike. Kjo bu për respekt, si po për në mirë për venin tonë, për shtetin tonë. Në Peran erdhen edhe banor të fshatrave për rreth e fjalë të mira patën për kryeministrin. Organat bre, s'kisha vetë për tëmë. Është qeverisja me mirë deri me tani, për këtë arsye dhe ku marë prej s'lartë. Albin Kurti zgjedhjet i kishte fituar saktësisht 3 vjet më parë duke bërë të mundsh me themelimin e qeverisë Kurti 2.